Eja shpirti Zote, eja me zjarin tanë, digji më kate të këti njerëzimi. Eja shpirti pastërtis, shpirti paqes dhe i dashuris. Eja shpirti shërimit. Eja shpirti dashuris, eja shpirti Zotit, që ke pushtet të shërosh urrejtjet tona. Eja shpirti shenjt, që ke pushtet të shërosh plagët e shpirtit. Eja shpirti Trinis, eja mbi të gjithë ne. Eja me ato dhërata për të cilat kemi më shumë nevoj. Eja shpirti shenjt me dhëratën e faljes. Eja shpirti shenjt me entuziazmin tënd. Mbushi familjet tona me gëzim, me entuziazm. Po fillojmë në emër të Atit, e të Birit, e të Shpirtit Shenjt. Amen. Ati ynë, që je në qiell, u shenjtëroft emri yt, ardhë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell, ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, ta i falë fajit tona, si falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndjezusi. Shenjtja Mari, nana e hyjt, lutu për ne më katarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Besoj në hyjt, Atin e gjithë pushtetshëm, krijuesin e qiellit e të tokës, e në Jezu Krishtin, Birin e Ti, një të vetmin Zotin ton, i cili u zo për virtut të Shpirtit Shenjt, u lind prej Virgjërës Mari, pësoi mundimet nën Poncin Pilat, u vu në kryq, vdiqe u varros, zbriti në ferr, të tretën ditën gjallë së vdekuri. Unë gjithë në qjell, rinë të djath të hyjt, ati të gjithë pushtetshëm, andej do të vi për të gjykuar të gjallet të vdekurit, besoj në shpirtin shenjt, kishën e shenjt katolike, shoqërinë e shenjtërve, faljen e mëkateve, në gjalljen e korpit, dhe jetën e pasosur. Amen. Ati jam shueshëm, po ta kushtoj trupin, gjakun, shpirtin dhe hyjnin e birit tënd fort të dashur dhe Zotit ton, Jezu Krishtit. Për shpërblim të mëkateve tona dhe të botës mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë.
për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën varë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën varë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën varë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën varë. Atë jam shueshëm, po ta kushtojmë trupin, gjakun, shpirtin dhe hyjnin e birit tënd fort të dashur dhe Zotit tonë Jezu Krishtit. Për shpërblim të mëkateve tona dhe të botës mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Atë jam shueshëm, po ta kushtoj trupin, gjakun, shpirtin dhe hyjnin e birit tënd fort të dashur dhe Zotit ton Jezu Krishtit. Për shpërblim të mëkateve tona dhe të botës mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Atë jam shueshëm, po ta kushtoj trupin, gjakun, shpirtin dhe hyjnin e birit tënd fort të dashur dhe Zotit tonë Jezu Krishtit. Për shpërblim të mëkateve tona dhe të botës mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Atë jam shueshëm, po ta kushtoj trupin, gjakun, shpirtin dhe hyjnin e birit tënd fort të dashur dhe Zotit ton Jezu Krishtit. Për shpërblim të mëkateve tona dhe të botës mbarë.
Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. O hy i shenjt dhe i gjithë pushtetshëm, i shenjt dhe i pavdekshëm. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. O hy i shenjt dhe i gjithë pushtetshëm, i shenjt dhe i pavdekshëm. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. O hy i shenjt dhe i gjithë pushtetshëm, i shenjt dhe i pavdekshëm. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbar. O gjakë e ujë që shpërtheve prej zemrës e Jezu Krishtit, si burimi mëshirës për ne. Unë besoj në ty. O gjakë e ujë që shpërtheve prej zemrës e Jezu Krishtit, si burimi mëshirës për ne. Unë besoj në ty. O gjakë e ujë që shpërtheve prej zemrës e Jezu Krishtit, si burimi mëshirës për ne. Unë besoj në ty. O Jezus, unë besoj në ty. Zoti është i dhimbshëm dhe i mëshirshëm, i ngadalshëm në zemërim dhe plot butësi. Për këtë do të therras për gjithmonë mëshirën hyjnore. Dëshirojmë të lusim një Ati hyjnë, të falim i Mari dhe lavdi Atit, në nderë të Trinisë së Shenjtë, sipas njetit të Shenjtit Atë Papë, për të gjitha nevojat e kishës e për shërimin e një motre që ndoshta i duhet të bëjë një ndërhyrje në gjumë, por të lutemi që Krishti ta shëroj edhe pa ndërhyrjen kirurgjike, pa operacion, nëse është në vullnetin e Krishtit që kjo motër të shërohet. Shpallim shërim pra për këtë motër, e shpallim shërim edhe për të gjithë të pranishmit që janë në këtë lutje. Ati ynë, që je në qiell, u shenjë të roftë emri yt, artë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiell, ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i falë fajet tona, si falim ne fajtorët tanë, e mos na lërë të bijem në të ndim, por na liron nga i keqi, amen. Të falim i Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shenjtja Marina na e hyjt, lutu për ne më katarët, tash në fillë të vdekjes son, amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qënë e fillim ashtu tash e për gjithmonë e jetës, amen. Engjëlli Zotit, që i rojtarim, pasi hyjë për mëshirë të vetë, më kalën në mbrojtjen tënde, ti sot më shndrit, më mbaj, më ruaj e më sundo, amen. Për të gjithë të afërmit tanë të vdekur, jepu au Zot pushimin e pasosur, dhe i shndrit drita e pam paruar, pushofshin në paqe, amen. Të lutemi, o hyjë, mëshira jote s'ka mbarim, edhe mëshuria jote është e pashtershme. Sille shikimin tënd të mëshirshëm mbi ne, shtoje në ne veprën e mëshirës, që mos të dëshpërohemi, as në tundimet më të mëdha, por gjithmonë me shpresë të madhe, të mbështetemi në vullnetin, dashurinë dhe mëshirën tënde të shenjtë, në për Zotin ton Jezu Krishtin, mbretin e mëshirës, që me ty dhe shpirtin shenjt e tregon mëshirën në shekuj të shekujve. Amen. Na bekoft hyj gjithë pushtetshëm, na ruajt prej çdo të keqeje, e na përcjellë në jetën e pasosur. Amen.
Le ta bekojmë Zotin. Falenderojmë hyjnë. Të dashur vëlezër e motra, kemi lutur së bashku kurorzën në nder të mëshirës hyjnore, dhe është një hir i madh që gjendemi të gjithë së bashku. Bashkohemi në emër të Krishtit e prania e Krishtit është gjithmonë në mesin tonë, sa herë që mblidhemi në emrin e ti të shenjtë, ai është në mesin tonë. E kur Krishti është në mesin tonë, jemi të fortë, jemi të lumtur, e duam njëri tjetrin, e kemi më të lehtë që të falim, e kemi më të lehtë që t'ju shërbejmë të tjerëve. Prandaj me fjalë më të thjeshta, ka gjallëri, ka jetë në mesin tonë. Është Krishti i gjallë në mesin tonë, edhe jetët tona bëhen më të gjalla, më vepruese. Prandaj, më aktive, plot jetë, plot gjallëri, plot dritë, plot bekim, me të vërtetë. Kisha dëshirë të ndaj me ju këtë reflektim. Ndoshta keni provuar të shihni her pas here në për faqe të ndryshme, se si për një parti ose për një humor apo për një diçka tjetër, qindra persona ndjekin. Këtu bëhet fjalë për lutje, për zgjedhje të mrekullueshme, bëhet fjalë për jetën. O, si kur shumë shpirtra të zgjidhnin lutjen, si kur Zotit i bekonte të afërmit tanë, miqtë, dashamirët, me orë të tëra jemi të gjithë, me video të ndryshme që s'kan të bëjnë me lutjen, me këngë, me humore, me filma, por këto, me ne ka lutje. E keni pa se sikur keni pa video tjera, edhe nëse kanë qenë video për me mësu diçka, të kanë lënë të lollën. Ka video që të zbavisin e kalon mirë, një video për natyre, një film i lezeqëm, një film vizatimor, por pastaj mbeti lollër. Kurse këto pas lutjes, ti e që lollër, ndjehesh mirë. Prandaj të ftoj, kushdo që ti të jesh, duke ndjekur në këto momente. Nëse je ndjerë mirë me lutje, eja e merë pjesë, fto edhe të tjerë, në mënyrë që bashkësi e madhe të jetë këto, për lavdin e Zotit, por edhe për shërimin e shumë shpirtrave. Sepse vlezër e motra, sa herë, Me duar tona i bëjmë keq vetes son. Shtrihemi aty të mërzitur, të lodhur, kemi kundërshtime, na duket se i kemi të gjithë kundra nesh, e me gjitha të jemi ne që kryojmë loj fantazish. Sepse Zoti na don shumë, nëse ne bashkohemi në lutje, sa vlezër e motra që e në të pranishëm, mund të dëshmojnë se kanë marë shërim shpirtëror. Fal lutjeve, fal bashkimit vlaznor, fal ndërmjetësimit. Kemi përjetuar sa i mirë është Zoti. Prandaj dhe dëshirojmë të gjithve, gjithë njerëzve në mbarë botën, t'ju themi ejani e provoni sa i mirë është Zoti. Ejani e shioni sa i mirë është Zoti. Ja përse, unë kam një mesaj shprese për ty, që nuk është vetëm një mesaj shprese dhe një mesaj dashurie, por është një mesaj jetë për jetën, që ti të jetosh, e të jetosh i lumtur, jo ta zvarritësh jetë, jo ta tërheqësh zvarr jetën, ka dy mënyra për ta jetuar jetën. O, duke e tërheqër zvarë, uf, me zorë, i lodhur, i këputën, ose plot me rinxalljen e Krishtit, me fuqin e Krishtit. Prandaj, ne dëshirojmë të shiojmë këtë jetë, të jetojmë në plotësi, të shfrytëzojmë
Në maksimum, ato dhurata që na ka dhënë shpirti i shenjtë, vëllezër e motra. Shpirti i shenjtë na ka mbushur me dhurata. Me dhurata për t'i shërbyer familjeve tona, për t'i shërbyer bashkësisë, kishës. Shpirti i shenjtë na ka dhënë më së pari dhuratën e lutjes, aftësinë për të lutur. Shose është në linjë dhe një motër Vjollca Kolaj, aktive në lutje, kërkoj në emër të Krishtit shërim të plot për Vjollcën, shërim të plot për trupin dhe për shpirtin e saj. E ju kërkoj të gjithve që të luteni për Vjollcën. Që Zoti të bëj mrekulli në jetën e saj dhe në familjen e saj. E kështu të lutemi për njëri tjetrin, vëllezër e motra. Edhe pak, jemi afër për vjetorit të 11 të bashkësis, 11 vite vëllazërim, 11 vite hapa dashurie, 11 vite lutje, shërbim, gatishmëri për vëllezërit më nevojtar në trup dhe në shpirt. E cili është rezultati? Një gëzim i jashtëzakonshëm në zemër. Një gëzim i papërshkrueshëm. Një eksperiencë plot me jetë, të cilën do doja t'ju propozoja të gjithve. 11 vite plot jetë, plot përkujdesje, plot hapa të bukur, plot bashkim me njerëz të gjitha shtresave, me miqësi të reja, me lutje të vazhdueshme, me bashkëpunim të vazhdueshëm, me prova, me kryqe, por të gjitha të jetuara në hirin e Zotit e me bekimet e Zotit. Prandaj edhe me rastin e këtij përvjetorit të bashkësisë, do doja t'ju ftoja të gjithve që të sensibilizoni të afërmit tuaj, miqtë tuaj, që të bashkohen në lutje me ne. Unë herë pas here do t'ju njoftoj për oraret e lutjeve, për momentin mund të hy vetëm për kurorzën e mëshirës hyjnore, kur t'i kem kushtet do të përpiqem të jem edhe për rozarën e mbrëmjes, që është një eksperiencë e mrekullueshme për shumë familje. Prandaj, dash Zoti që të bashkohemi këtu të gjithë, që të shijojmë këtë bukurinë të Zotit, këtë gëzim të Zotit në mesin tonë. Unë uroj të gjithë atyre që na kanë ndjekur për herë të parë, që janë më shumë aktiv, si Vjollca, mund të ketë ndjekur edhe herë tjera, por ju uroj mirë se ardhjen në këtë lutje, ju uroj bekime juve dhe familjarve tuaj, të gjithë ata që po lidhen për herë të parë me ne, Zoti i bekoft edhe i shëroft prej çdo të keqe, e të gjithë juve që ishit në lidhje me ne në këtë lutje, ju uroj një pasdite të këndshme, vëllezër e motra, në praninë e lutjeve të bashkësisë, në praninë e dashurisë së pakufit të Krishtit. Dhe ju përshëndes të gjithëve, qoftë lëvduar Jezu Krishti. Gjithmonë jetës.